O, asha, zot. Qa bo këtu e gru? Vallaj një lava pak që të puma. O, lova. A, dhe qa mu kujtu, te që ki kru? Hajde. Që ka qirë që po qetë? Qa të kujtu? E për herë po që na dashurune ti. Që të të krune. Jo, të kujtohet kë herë me ta. Po mirë, shumë mirë për Me atë shishen, a. Shumë mirë, po më kujtohet, po ty dhe do senet binë mend si pa prit. A mo normale, dashnia s'harrohet kurrë? Jo, jo. E saktë është. Po që sa, gjithë sa di qëto, edhe edhe kur folsha me ty që që të shë dorën kështu. Po, e Sa vesh arre rre dhe pak. Po, shumë mirë, më nesha me ikë të mota. Po, të motra. E s'besha llaf me ty këto, të po krune. Po ti orë me qëllim të unë, po kështë përshke të motra. Ma morë më se ti, ti pranove tani, ma sanej, po, ta qova edhe edhe pak jam, mësitin. e kom bu muhabet edhe me blerimin e me motrën, se janë trap tap ashtu s'kom vendos. Po, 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 normal ti, tonë me thonë, pa e po ti vetë, apet s'mush me bu kurgjë. Veç ma mirë se që s'ka njoft blerimi, as motra jem s'ka njoft. Ma shumë ka Po, shty normal, blerimi në- pak mu të kontaktu me ty. Po, në blerimin e kam vlla, që së më gjë blerimi, edhe unë në blerimin. Kështu po lej, ngam. Qysh m'ja bu bre? Ha, A, me shku te qaja plaka, qa me bu me këshyra është gjalla, ka hongër, ka pija. të cila plak. Te e plaka bre. Hajde mëra koja nonën. Në nisë këtu, sa plaka është këtu, me nisëm në... Ti, ti gruja me, aja, aja martu me mua, aja me këqyr gratë e hallit të këtu. Po, bre çfarë shpirtit keq këshe pas. Jo, hiç të keq, ti tani ardhë. Si ardhë me këqyr gratë Pa, e me hallit. në që ke mu plakë edhe ti. A ne të na këqyrim fëmija tonë. Po fëmija tonë na këqyrim, po, po shkoj për këqyri, a ka hongër, a ka pi, më duket djetë që kesh pak, si, shmo, si shkon mirë heq për tensionit. Po, a ne të, se ti mjeka, a qka? Po, nda kukra ble mja vit ngat. A kukrat, djali vetë, djeja blejti. Ajo motra para se me shku te puna, Po, se në mëngjes i shkon, kur u merë më tha, e që thash, vëlla, po të rëket dikush nderë. po. Tha, si shkërqysh. E që dhe mi po ti? Po shkoj një herë për këqyre, a ka hangër, a ka pije, qysh është prej tensionit, a pi sheqerit që është smut fort ajo. E, ti, ti si mjeke, dhe me thonë që ti je, ja nol deken, po, a? Jo, bre, nuk po tham ashtu që jam mjeke, unë po po shkoj një herë për këqyre se gjyna vëllahen. Ti në vend më më thonë, a ke hangër bukë, burri jam, a ke, qa ke bo, a heqe? Fitoni je ti burran, qyre ku i ki bukën, hazër e ki, mund është me hangër, me hangër. Fija është të tërsen. Vetën, unë s'muj vetën këtë me pa bukur që ti. Hazër e ki ti. Se ma mirë me bu bukën për veti, e tani me shku të aja, jepu ma këta holla, që aja lukja. O burr, ngam, mëse jap zë me fol, po shko te unë gjaha buk, derisa që kjo në ato te ham bukën. Tani vije dhe qes çajën. A ke përgatit bukën ti pas? Po, mëre, kom përgatit hazër, ta kom lanë veç qeli fiokat. Unë e hinë në mërës po shkur gjo? Po si ke po se si ke hap, mi këqyr, aja është ku të kom lanën. Laknurin e kije, që atë mund është me shku me hangër, unë e përshkoj të qaja plak, përshkoj të këqyri. Po përshkoj si e bo marak, bajtë koja në se plakët. Mos e bo nervoz. Ai, Hajde. A je gjallë oj Loke? O, që mirë, mirë. A je mirë? O, mirë, mirë se na erdhe bija. Mirë se gjeta, qysh je? A je mirë? Mirë, mirë ti. Kë ke mërdhi? Mirë, me thonë se jam pra shumë smut. Pse bre, qa kje? O, më ka rrok shtypja, bre. Po mirë në metë, veç po më sjellët këtu, ja. A i ke pi ilaçet? O, i kom pi, po s'kam mo. Pak, s'po ta shumë. Djali që dy dit nuk o konë. Edhe ta shëmit edhe pa ilaçe, pa kurgjë. A ke hungër bukë? Pak kom hungër, pak. Po është një zot, bëmna një qore. Ja qëm një të Halil Kastrati, ja ndam shtimje, ja ka muni, se mo nuk po muj. S'po ma nin mo, as për djel, as për kërkon. Dash të më rrehin. N'dash të bërtosin, bëna një qare. Jo, Loke, ke hongër bukë që tashte, ilaçet e paske pi veç këtu të paraditës, s'paske mu, veç erdha me kqyrë, a je ma mirë, a qa i ki punt, e për te mjeku, që po shkoj pe kqyri, mos është edhe blerimi në shpi, se burrin e pata në shpi, edhe që është blerimi aty, po thom, hajde shkoj edhe merre çon te mjeku. Allah hile, një mamni, se veç po më sille këtu, ja. Se më kërqysh. Ja, ja, gajle mos ki, që ta është na... Oh, bre, mërdhina. Ta bojna qarën, qojmë te mjeku. Veç po dridhna, krejt trupi, po më dridhet. Kë ke mërdhi, vëlla? Allah, e, jam shumë smut. O, po tutna si po des e vetme që të pa më këqyrë kërkush, pa më po kërkush. Nuk e di qysh m'ja bo, bëm në një qare, qëmë një bre te mjeku, a dikon. Nashta po ju bëj zahmet, po ju dhoni zahmet e ju kom bo edhe goli tash edhe one, keni plaka tjera sene, po qa me bo kështu? Jo, jo, nuk është zahmet, se kena me detyrë me ju këqyrë. Oh, ha. Oh, oh, veç po më sillet, bre. Oh. A të ka konë djali, a të ka po, a të ka pru ilaçe? O, oh, he s'e konë, që dy dit as s'e kom po, as s'më ka pru ilaçe, as kurgjë. Po ashtu kështu s'më ka pru kurrë. Veç po më bërtet, po thot, mos i thuj kërkuj si s'të kom prue. Kur po dikush tani po thot, a e di si të kom pru dru, të kom pru ilaçe, të kom pru këto. Po, po më bon mu rrenë, se kish unë po rrej. Unë s'rrej, po unë kallzoj drejt. Qështu, Allah hile, nashta të ngon qaj burri jot, o, lumja po, po, shpi. Po, po, më ngon. Si të kishin ty. Amin, faleminderit. Nusje, Zoti ta dhashtë shnetën, mas një vjeti gëzoftë Zoti, me naj djalë a çikë. Ani Loke, se unë po shkoj, p'i kallzoj dhe burrit, nashta është edhe blerimi ato, e vjen e të merr me kerr të çon te mjeku. Ani çike. Hajt. Hajt. Hajt, ditën e mirë. Oh, ditën e mirë, mos më vana. Jo, jo, mos ki dert. Oh, ha. Oh. Oh. No. Ha, Inxhe. Oh, smut bre, veç po m'dridhet. Allah hile, smut ja, po nerdh. Oh, valloj mërdhina, jam shumë smut, më ka hip edhe shtypja. A ki naj setra, po do me vesh naj setra me çu te mjeki drejt, a çka po do? Valloj, ma mirë edhe drejt me shku te mjeku, ja te mjeku, ja ka doni bre qamni. Hajde. A kim, a, dera o mshil, a bjen mshil. Që po këqyri fjalë? Hajde, ka dal, hajde, ka dal, mas mirë. Kapja dorën që në shajp. Se po mirën edhe me atë pak. Hajde, se unë çoj te mjeki tash ka dale. Oh. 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 Oh, ha, oh, poshtë i zonë zotit, ja mytni, ja bëna qorën, ja një mamni, ja pe me zvetën. Jo, bre, Loke, pse me mytë vetin ti? Oh, ha, bre. Tash çojna te mjeki, na? Shumë smut, bre, jam. Ku po dhem ma shumë? O, gjyksi. Gjyksi. Hajde, tash çojmë edhe të japëm bukë, çojmë te mjeki e krejt, mos ta nin ty. Nuk të lojmë vetëm. Po më dridhet, zemra po më dhem. Jam mërzit shumë. A po mundesh me hecë? Oh, Allah, mirë, mirë. Ka gjë shumë të kena shetit që tash. Oh, faleminderit shumë. Je lodhë nëpër qytet të poshtë oh, përpjetë. Ma mirë, prej se mora qatë injekcion, shumë ma mirë jam. M'u ka lëshu pak koma. Unë shyqyr, ishalla ban ma mirë. Na kena me të nimu oh. sa dush, veç ishalla nuk na sheh djali jot. E, ishalla, vëllai. A po më diçka? Po. A po don me ta shkojmë dikun hina me një kafe, pina kafe? Ja, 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 vëllai, se boll po rrija atje keq diqysh më shile, krejt, po kam qef me u ul qëtu pak. A bon? Ban bre po ftohtë me thonë. Ja, nuk është ftohtë. Një kafe unë ta kisha pru, s'kisha pritu. Qëto, qëto po unë pak. Unë gjë, po pak qëto. Oh, ah. Luke, po shkoj unë po t'i blej do qebapa, diçka me hangër, po shkoj bashkë me Shaipin të rri me nusën tonë këtu. Po më vjen keq bes, diqysh po ju maltretoj. Ja, mos tani, veç kallzo çka po do me të ble ti. Vallahi, veç do qebapa, kurgjë tjetër. Më ka marrë malli me hangër që sa s'kom hangër. Ka me të ble qebapa tash, edhe ka me të pru Edhe atje te shpia ka me të pru qebapa, veç më kallzon shka ki qef me hangër, shka po do me të blej, unë të blej. O Zot, Keq mos të vjen. ty të rujt. Po të kisha djemtë e mi sikur ty, ma shumë vete për se kisha dosht. Mos u ba marak se nuk janë veç djemtë e tu. Shumë nona, shumë baballar po kanë probleme me fëmi. Nuk po, nuk pi kqyrin. Nuk je vetmja. S'di, unë jom mërzit shumë, shumë po mërzitna në atë ven, e vetme, si në qyqe janë rem, e pa hongër, e pa pi, pa tona të zezat. S'po vonohem shumë, po shkoj për të marrë do qebapa, hajde Shaip, çu. Qëtu rrini jo, se kthehemi për gjysë ore. Që ki qef me të marrë edhe diçka tjetër, unë po shkoj edhe do me veti me t'i bon, gati. Hani ju bukë, se unë kom hangër, edhe po shkoj për t'i porositi edhe do tjerë. Ja, ja. Po, po. Ja, ja, Hash po. lirë. A more ujë Shaip me pi? Po. A jogurta? A ajrona? Bravo. Qëre inxhe keti ki, jogurtin qilja inxhes, në reqja. O Zot të dhashtë bereqet. O veç të bofshin mirë ty, se shka të dush ka me të ble, shka të kish nevoj. Hani oh. qëto, bashkë, a ko mirë me hongër mrena, po mësi po ki qef me nejtë në ambient, jashtë të mre. Ja, ja, qëto po rri se shumë mirë, që sa se më dalë kështu. Je mërzit veç mrena, ha? Po, vëlloj, shumë. Që bukur. Ani se po shkojnë për t'i bi do qebapa tje. Faleminderit shumë. Hej, more zot, po qysh më paska marrë malli me hongër me familje? O zot. Ani Luke, ata moje në qëto, ti në që ha buk. Jo, jo, se mirë jam. Dash ki edhe fli. Që. Mos rri unë, na të bina apet. Veç mos të din djali Ja, ti na s'i kallzon kërkush aty. Se më rrehin tani. Jo. Mirë të bon, thej Luke. O, faleminderit shumë. Ju boftë mirë edhe juve. Zoti ju rujt. Zoti ju shpërbleft. Sa mirë kë ka me hongër kështu, me shumë vetë. Atje veç vetë, as po më hahet buka, as po më pihet. Ata moje ha bukë. Jo, se mirë jam, mirë. Ha, ha ka pak, ha ka pak. Ha, mirë. No, që s'pas na hongër kështu. Thatë, thatë, po ha atje. Bukën e tri ditë që pe ha. O Zot, a p'e sheh se hala ka njerëz si din e dojnë e çmojnë, të respektojnë. Zoti bre ju rujt, e ju dhashtë tëna të mirat në jetë. Ishalla na jep tonëve. Amin, ishalla. Oh, more Zot, e more Allah, jep aty ku s'ka. O Zot, ndihmoju nevojtarve, ndihmoju të varfërve, ndihmoju jetimave. O Zot, mirë është shumë bre me ndihmu, Shaip. Po, Luke. Që që për Zotit si ka, hala njerëz. Që nuk dalin, që nuk dalin, shkojna të marrim apet. Ja, ja. Mere, mere ka pak, mere. Kam, po pi ruj pak. Hajde, hajde, hajde këto, a që s'dalë, marrim apet tjetër. Pi ruj i ha ma vonë, kam hala, që. Po dhe hajde që ta tani të blejna apet na. Ja, faleminderit shumë. O Zot, shyqyr si paska kësi njerëz hala. Po mërzitna pak. Se s'jam mësu kështu me hongër me njerëz. Oj bi, Zoti ju rujt, po nina si në familje. Jam knaqë sot me juve. Zoti ju shpërbleft me të mira. O të boft mirë oj Luke. O, faleminderit shumë. Qe bo pa apet kum porosit atje. Shumë faleminderit. Nuk i mora mu ftuf. Ka shkujnë e mora me veti. Zoti të dhashtë gjithmonë, paç gjithmonë. Inshallah, more Allah, ti shëndetin, edhe tana të mirat gjithë jetën. Faleminderit. Lumët ata prindët të kishin ty. Po të kisha një djalë sikur ty, ma shumë bre vetin, këtë dynja, nuk e kisha dashtë. Nashta edhe tot bre mushen mene, kthehen e dojnë, s'po di çka me thonë vallahi. Vallahi, s'po di veç me thirr najherë me, me mësue, s'ja ban. Ja, ve se ju jet hatri po tutna. Ju jet hatri. Di qysh me marrë me të mira, di qysh me ja bon me ta, s'po di qysh. Oh, bre. E bre, Luke, edhe në nonën e kam smut, valla, në spital. Po, a? Në komë është, po, pa vedije. E, Allahu të rujt ty, e inshallah more Zot, edhe ajo shërohet sa ma shpejt. Se, se va po bon me mu, Zoti çon atje shëron nonën tone. More ty ta kem borxh, moj Luke, të vjetrave kem borxh me nimu. Vallohi, po, po, rrallët janë ata si i këqyrin pleqt, pasha zotin. E ti ishe ndryshe prej tjerve. Lumet atë ajo shpi si të ka. Lume e nonës si të ka, lakmi pe marr çfarë fëmije, çfarë djali. A s'po të këqyrin të të hiç? Hiç. Që ata të jashtit pak me të nimu, bre? Ata hiç. A hiç s'çojnë pare? Vallohi hiç kurr. Ti po ki nevojë për ilaçe që tash je kon smut, mos me të pas çu te mjeki çka me bo. Po vallohi edhe me fol nuk po muj shumë. Besa. S'po më punon edhe zoni. Jam dobësu që tash edhe zoni s'është tu m'punue. Që ky i Prishtinës po vjen, po sillet, kur pi tham diçka blem ilaçe, blem bukë, blem dru, po thot, tana t'i kom ble, po jem mësu mu anku. A s'ka ble kurgjo? Ja, kurgjo, vallahi. Qetash du me qitë me shetit pak nëpër park. Mos Masi po ki qef me dal pak. Tani ka të shkujna i morëm edhe do bukë me veti. Mos, edhe... mos u maltreta. Ja, unë do me dal me të shetit, tash jemi dal në qytet. Te mjeki kem, mjeki tha mirë është. Do barnat i ku marrë, që të shka mi tha mjeki. Tash po të qes pak edhe me shetit me, me dal pak me pa se je mërzit vetë në shpi. Po, vallahi. O knaqa, Zoti ju rujt. A po nihesh mirë me neve? Shumë. Allah ide. Po, vallahi, shumë. Na të kishëm marrë shpesh me dalë dhe kam me të marrë po, shpesh. Vallahi, shumë. Me dalë me shetit, po po tutna djali mos po idhnohet. Le të idhnohet, ashtu kështu, s'po më këqyrin, dikush duhet me këqyrë mue, ça me bo unë, qysh me jetu kështu? E tash shpirtin me para vakti s'un e dorëzon ti. Jo, de. Ti ja do të me thaj me hjek dorë me të këqyrë dikush, ja me të këqyrë vetë. Mos me të lanë të gjallë për gazep. Vallaj, këqyrni edhe faleminderit shumë, këqyrni jo, se s'kam çka bëj, se s'më këqyr ai. Jo, vallaj, unë tek e funit kam me të marrë në shpi, po të kallzoj. Do të me fol me djalë tonin. Mi kallzu, ko mi kallzu e. Ne. Ko mi thonë s'kam çka bëj, se jo s'po më këqyrni, dash t'ju del faqja zezë, dash zoni s'kam çka bëj. Do të me gjetë një zgjidhje, po. Jam lodhë që tash. S'ki çka ban, pe shoh unë ku po flen ti ftoft. Po. Pa bukë, pa vesh, pa mjek, pa kurgjo. Ti s'mon me dek para vakti, me zor s'un des njeri. Jo, Unë do të me ardh me fol me djalin tan. Ndesh në t'idhnohet, ndesh mos t'idhnohet. Me gjetë një zgjidhje. Oh, Allah, s'di. Kysmet ke me gjetë një zgjidhje, keq nuk kena me të lanë. Zoti ju shpërbleft juve, veç unë jam ftuf shumë. Hiç mos tani. Një zgjidhje ke me gjetë, o ku me të këqyrë djali, qysh dohet, o kam ardhë unë me të marrë me të pru në shpi tem në kërset kiameti. A që më ka dole? Merre bukën me vete se s'un pe han krejt. Jo, s'po muj pe ruj edhe pak. Hiç mos e ruj se unë kam me të ble sa dush për dhe ditë taze ta bi. Hajde Luke, ka dalë, hajde. Që, që. Që tash m'u anku, mos u anko. Se mirë je, mirë po dukesh. Po, po. Hajde, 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 hajde. Ma Amon- mirë jam. Ja, mirë je, ilaçet i ki këtu tash ti. Po, Mjeki tha s'ki kurgjo mo, një kësin e ke marrë, ki marrë vish tu kfjell tash. Edhe ma mirë po dukesh sytë ma, ma të kfjellt. ma mirë jam. Oh, shumë ma mirë. Zoti ju rujt. Keni qitë, keni shëtit. Jam knaq. A je knaq, a je ni mirë? Shumë. A, si të nihesh ti mirë, apo të pihen më durt? A ka pak, po. Zoti ju dhosht tëna të mirat. Juve, familjes juve. Po që gjithmonë. po ngucka pak kolli. Ane se tash, tash shkon pushon pak se i lotë u shëtit. Bukën ta kemi bon këtu e ki, Po, ilaçet këtu, konata tash ta ka zjarmin aty mrena, edhe mo ti s'ki nevojë mu tut, flajsh lirë, na vina 3-4 herë natë për cilëm këtu. e shyqyr, pra. Se që- Kur të kish nevojë për mjek, na vim këtu, se s'po guxojmë shumë më anë, se po të vje djali me dy kere këne po anët e më na thonë ai sen. Vjen, vallahi. Po që gjithmonë. Na po të përshëndetëm, nuk po rrima shumë sakak. Se me ardh djali na bakare. Aj, zot. Natën e mirë, Luke, inshallah bën mirë. mirë. Djali jam, faleminderit. Hiç mos tanin. Hajde, Natën e Luke, mirë. natën e mirë. Shaip, natën e mirë, Natën e qika mirë. jam. Zot është beqat për juve. Hiç mos tanin. Shko ka dale tash inxhe se s'po him mrena se me ardh djali na bakare, se të kisha çu deri te shtrati. E Hajt, tani ma vonë vjen konota jam ta kall zjarmin. hajt. Hajt, Mirë Luke. pofshëm. Oha. Hajt, Luke, tash hin mrena. Oh, Rrini bre edhe pak, se herët është. Rrini se s'po më shkohet vetë. Hajde bojmë pak laf, muhabet, hajt. O, s'guxoj me hi mrena bre inxhe se. O, që që të bre, veç pak që pilo që të senet njëherë. Se me të ardh djali, me të ardh djali, na ban telashe bre inxhe. Po nashta që të pak, veç pak, bojmë laf. Po fta bre nashta nerdh. Po nosht, bile të bëj laf edhe pak, të qoj kohën. O, rrini bre veç edhe pak, po kam qef me qu kohën edhe pak me juve. Se të bëj muhabet edhe pak. Me dit ju, qysh e kom pas jetën e vështirë. Shumë të vështirë. Jam martu shumë e re. Ka martu vllau, se babën se kom pas 14 vjetë. 14 vjet ka martua? Po, valla, një katun kishin pas tokë, bilmet, tëna. Po më shtinën me herë mi mjel lopt, me prashit, me kosit. S'ka i herë s'mujsha, vallahi herë më rrehke vjerri, herë vjerra, herë burri, herë kunotat, qështu e kom qu jetën. Oh, bre, masanej, i linda thmin, i rrita, pak më bën me dit, m'vdiq burri, m'la me tre jetima. I rrita dyqysh, shita tokë, i shkollova, i bona njerëz, i martova, dytë dulën jashtë. Oh, po më vjen zor me kallzu, ranë, S'un vetë, po mërzitna. Ka nevojë njeri me çel gojën me dikan. Fol shlirë se na jem tu të ngu. Ata janë dy djemtë i kam jashtë, me gra, me thmi. Besa edhe këtu e kam një djalë në Prishtinë, me kushte të mira, me kerr të mirë, me tana. Po ma kanë kthy bre shpinën krejt. O, mos u bë marak se krejt Oh. të vjetrit pe kanë qit problem. Nuk ta kanë kthy veç ty shpinën, se pe shoh që pe përmend shpesh e tu ka bo kompleks. Kismet edhe ai dikur i mushet menja, vjen të sheh, t'viziton, tash na ki neve këtu e. Vallaj s'e di veç. Plesnia që ta e ka. Nuk e di. Unë jam metë si qyqe qëto fikall vetë. S'po kam me ko me folë, veç me vetë me vete po foli. Shumë për një Po vina na vizitojmë që tash na kojshi jim këtu. Flasmi, bi me hongër, bi me pi. Po hin mrena, mos rrin ftohtë bre Inxhe. Tash ma Se ti gjithë ditën që të me nejtë mërdhinjësh, tash është ftohtë, aksham. Ma keni hjek një gajle të madhe, si po më thuni qështu. O të keme të nimuna, nuk lojna me dek, nuk lojna smurt, keme të çu te mjeki, keme të pru ilaçe, keme të pru me hongër me pi, gajle me se ki atë punë. Heke tutën. Shyqyr o zot. Po hin mrena, hin mrena atje e mos nerdh. Se me nejtë te dyert është ftoft. Na rrim sa dush, na të kishim marrë në shtëpi tonë, po me ardh djali na bakare. Hajt se kismet nesër dita re na foka re, nxen dilli, dalëm, folëm, shëtitëm, keme të marrë me shëtit kismet bashkë nina. Hin mrena, se qyre durt akull të kanë bo. Pe di, pe di. Hajt shka mrena. Shka për përcille, shka përcille. Oh, Hin mrena bre Inxhe. O, edhe herë, Zoti ju rujt. Amin ishalla dhe ty. Se s'i dihet njerit, sot jam, nesër s'jam, nashtaj. Po ma keni hjek një gajle, bile tutën ma keni hjek si e kom, shumë ngatë këtu. 24 orë neve këtu na ki. Mos ta nin për atë punë ti. Merre bukën ato që janë. Nalë ti marrë në. Që e mrena se... Mos rri mo te dyert tu se ftoft Inxhe. Oh, ha, mërdhina. Hajt. Hajti. Pasha zotin gjynah bre me të shti në dhekje plako shaj po. Po, që kena mi bo vlo. Ajna, bo ki qumë, te mjeku e qumë. Që kena mi bo në të dërsan. Po se më ko, bo në muna për që djali soj, me të në nxerë edhe problem, aj. Qka për interesat për nënë teme. Mërone me kësha qu. Grun, ma shpesh me po, po, o problem që i vjen ai qene e zen grun atë pa lidhje me shku vet, na ban telashe. Me marrë krejt në shpi. Allah, bre, Allah, që dush, veç... Telashe. Edhe në me një qintu, do da po shkoj e po vi, se me një me më mëzon aja ato e din për që jam nuse juve ja knena, ju shtim bela dhe juve dyve, edhe ato ma e rejnë ashtë e... Kjo ka ka nona e atij djalit që ma ka shit shpinë këtu. Po. Po. Be, se kishe emnin. Po, po. Nona ti është. O shit ke mua të gjoj pare, të gjoj hamame, si shko kur gjoj puna ti heq nonën e vetë s'mes me këqyrë. Mos o qaj që të kemi ble qëto? Qëto në ka shit, jo me ble. Që të kemi ble me shit, të gjava i ke. E. A kjerën e kishtë mirë, o dhe? O, e ka pare, po në aparat alun, kuckë. Oh, s'ma sa kuqe biti. Ja me ardokate në nënës, ja shet, tokën ja ka shit. Po, aja ka dhe nëna vetë, që e ka shit? Nuk e di në sabati me ka që ja qënë do po goqe dhe diçka do thonë se gjëna, o me mujt me këqyra pet bërshaj e musil. Po ble blere me lajnë, nuk pritoj edhe ja qaj. Po të dyrt po rrike gjithë ditën e gatë. Nuk pritoj edhe ja qaj bukën, po me bu me armë më zonë edhe mu, djali vetë atë, qka i thamë qysh? Këqyrëm na me shaipin. Gjëna në dhej, po më shtin të dyrt që kur qyqe të najtë vetë. Ka i ke, vëlla? Aja ndoket veç njerëz me na kqyr, po ndoket kush po tropon, ndoket aja njerëzit të penal ke minim gjëna. O shaje pa bon lazëm njeri kur s'ka me kanë çel gojën me qafë ka me foli duket kënaqet. Ja, ja, edhe kjo ora në ballë, orë një kohë e keqe orë. Ka nevojë njeri me fol me dikan, mu shprej me dikan. Vallai me sora mundohesh me fol. Kur të jesh vet, plak, smut. Hajde, hajde pim çaj, s'ki çka i bash ai vëlla do të më dalë apet me kqyr. Po pina çaj na... Vallaj, s'po merr gjumi, nuk e di, s'po ka rrugdalje, a një të shka tha mytnëm, qenëm te Halil Kastrati, po. mi, shka mi bon Shaip, po më shtin dhe i për gjalli, as je që e qënë te Halili, as je që e merr shpisën e marr vetë e këqyri. Ma, me s'ta kish pas djalin ma mirë. I kish nimu dikush. Po, valla i kish po, nimu. Ai ma mirë është bile mos mi pas hiç, bile njerëzit ju kish thonë si kam asnjë fëmijë se kam. A i kish nimu dikush, më njëherë e kishin çu. A kështu o problem, ata ai ai del del në për sheher, çdo sheher. S'po guxoj tha po më rreh, buk mi dhon, dikush tha po më rreh djali. Po. Ai ka të nëna vetë. Hajde bre, hajde e pim kaj çaj, a bom diçka se. Ta ima dikur në atja që edhe do buk. Shaip. Fal. Me hangër hangrëm buk. Po. Me pi çaj, penëm çaj. Po. Po du me të vetë diçka. Ha, fal. A ki naj porosi, e ki ma këti pa më vetë diçka? Jo, s'kam kurrfarë porosi, po po du me të vetë. Do ka më dalë jashtë, më dalë më shëtita në i sene. Po, në emër Zotit Nesra. Po, a e dita valla se gjithë këtë zërë ti, po më flukësh për mas. Nesra e kam njet me dalë në qytet, me bu një farë shoppingu se më të si më kanë. Edhe po, valla. Po, shpjetën po ma këput. Valla, ndash le ta këput, ndash mos le ta këput, unë nesra kësmet, Dej në Prishtinë ko me dalën. Po Pse ti nuk thu me gru, qyre drutë na kanë meti, jashtë, për na i lokë shiv, e me thot ti ara atu, në ti qesim në elastika, diçka për mu kallë drutë ma mirë, ti do me dalë me bo shopping, nga na për sheher. Shaip, pa le ti drutë ka dole? Po po Shaipi, ta në e kryn ti ti veç del, pa le ti drutë ka dole, del eladrati. Pa le ti drutë ka dole, unë t'ja viti pak ase, po edhe një sen po duhet më të vetë. Ha? Fal. Masi që të kry shoppingun që dalë në qytet. Çfarë oferte, kemi s'ki naj ofertë? Me shku te nona. Te nona? Po, se më të së më kanë. E... Au, se moj men. Po, po, ti, ku të me shku ti e grua, e motra të atje? Po të koftë motra me e për vete, unë për vete. O, se kam gori pse po shkon ti, e neve kush na bën bukën? Kush na bën bukën? Na, unë vijë në aksham e dikur na. Në aksham të vjen a? Mas iftarit. Asa ja s'është motra jote, na dikun, na do të më hongër bukë dikun. E qysh me a bo pra ne? A din që sos jëm konë? Po, që a do me najtë një ditë, sa do me najtë? Me najtë edhe një 3-4 ditë. Shi, shi, 3-4 ditë. S'po thonë një natë të ato gjyqyre, 3-4 ditë. Po më të që më konë bësha e mës, mos u bë njeri edhe te interesant se ti vetë unë me thonë po rri nja 3-4 ditë mos me nejtë dhe dush me thonë rre gru se më të s'e kanë. Po veç ti shko rri veç unë e bi tjetrën këtu. Ah, te. Po valla e bi. Unë shtine me kesh, unë shtine me kesh pa pas një. Edhe të keshu veç. Edhe aja kesh ke qështë, ha ha ha, bëj ke po tani ta qyr, tash erdhe ti. Po haj se tash venin tanë s'un e nxen kërkush. Jo, më suj për ata, se unë, unë kështu qefet e grove, unë nuk muj, unë po due, s'po due, herë s'po due. Po mirë bre, burr, po te, a din që një ditë, kur i na konë ato që i na taku herën e parë? Po? A të kujtohet që thike, ko më të plotësu dëshirat ke çka dush. Po, po dhe? Tash te nona em kur po thom, po thu ta bi tjetrën. A, në të nona, a keni bo meran me motra? Po aja që tash sonte vjen aja. Që vjen sonte? Që vjen sonte të shkon nesër, bro. Po ne, Dikush me na bo bukën. Po ne për qata të veta, thash nesra masi që të kry shoppingun, shkoj te nona, se motra vjen kënena, unë shkoj te nona. Ti edhe shoppingin po don, me po, këtë me shku te po. nona ato mi kallzu mi kallzu muskët nanës, a çfarë po don? Jo, muskët nuk pi kallzoj po, nanës. Po. Që më dolën e pi kallzoj që e kam burrin për qefin, më ka thonë shko vet. Shi, shi burrin për qefit. Po. Sholla, unë që po të kallzoj, që ma bën shpesh qështu, unë e tjetrën e bi qështu. Kena me, na, kena me shku na shpesh për çdo dy javë, mos ma nashta edhe një javë, se shumë bile dy javë dit. Hajde të hadrej që e the qofin, hajde të. Qysh po më thotë të hajde. Hajde, ja, e të katër dit. Mo mëre se nuk të vi tani mo? Po mos arë se vjen tjetra. Po vjen tjetra veç tani mos nga mi thonë Blerimit kush të kështë me kajt. Cila gru je ti? Unë jam e treta e vërteta kam thonë. E, tash edhe unë e ty. E katërta. Je kotra këtu. E katërta s'ka rënë se s'mund s'un ma nxen venin. Gjithmonë ka thonë e treta e vërteta. Kështu që zemra me palej drut ka dalë dore, po, se unë po shkoj deri mrena. Unë paloj. Ta qes një kafe. A na ke qitë çojnë të pina naj çaj, nëse ta në ta përblej apet çajin e ty, po kur t'i paloj që të dru, ta qes një kafe, kur shkojna me ra, pak para se me flet, e pina dhe ka një çaj. Hajde, bon, hajde. Hajde, se ka ka shkru që shtu, unë, këtu mi, mi ra atu, dhe, oh, a dash marta, dash rrës, që dush. Atë graj. E, erë këtë dreqi plak. Ajo në, s'po muj nonën teme me këqyrë, që kam në kom, që s'di sa, ja këto. Vallahi, veç që po tutna prej Blerimit, po, po bërtet, se unë këso i kisha kallzu. O bir, Po, o Luke. bir. Afro bre veç pak. Po, Qa po bëni? valla që ti, A jeni Luke? lodhë? Jo, ti, O vallahi, unë erdha apet. po, Diçka jam smut, po më dridhet trupi. Po du me ardhë me pushu sonte te ju. Po tutna. Vallahi, na Luke s'kem që me të bo, ato qikat, ato gratë sen kësajde. Ku janë ato? Janë të dvet janë, në shku. Asnjona? Vallahi, jes, janë asnjona, hajtë Luke shkon në shpi tone. Oha, po po tutna bre shumë. po Vallahi, tutna. s'kem që me të bo, unë veç po tutna prej Blerimit, se mm, s'po më i flasë, po më e gjëna, ai nonën teme s'po më e këqyri. O bir, më kërsiti dikush bre n'derë. Vallahi, Luke, ma mirë shkon në shpi tone, edhe djali jot, më më po edhe atu edhe ti na bërtet, po na shti problemeve, na ka konë derë, s'di se dy herë si na ka konë që po ju intereson nona jeme. Oha, Luke, shko ti ma mirë në shpi tone atje, ma mirë është se na nxjerr problem, mas vet, mas po i nxjerr vetit problem, tanë edhe neve na nxjerr problem. Hajt shko në shpi tone. Po po rri bre me ty e me Blerimin. Jo, jo, hajt, hajt, hajt shko në shpi tone, hajt shko në shpi tone, ma mirë është. Bre, Qa të kem nevojë të ndihmojnë, na s'kem që me të bon vallaj, Luke. Unë nonën teme, Po me S'po më e këqyri. Si erdha bre. vallaj, s'kem që me të bon, Luke. Tash. Po të përcjelli dhe që aty, edhe po tu mos më vjen e djali jot, se ai po janë shpesh me kerre. Po le të vjen. E, vallaj, Qa me tash, bone? s'kem që me të bon, as, as na s'kem që me të bon, Luke. Oh, Sholla Zotit ndihmon edhe ty. amen, inshallah. Hajde, Luke, natën e mirë. Hajt, natën e mirë. Eh, more Allah, merrma këtë shpirt. Ej, more Zot, qa ko plaka e pleq merri, o Zot, e çoj për na dyje. Se që të na kanë pru shpirtin, maje të hunës na kanë pru shpirtin. Ky vllavi jem Blerimi shkon i merr peku me ditë kojnë, na i bje këtu, na i bjen. Ma i mirë me na pru në qika të reja, në këtë me na i pru, me na këqyr, shkon mirret me plaka. Kjo është, Inshallah Zoti, oj nonën teme s'po jam, po më e këqyri, e kam në kom që tre muj dit, se jam, s'po merrna me ato, a kjo ish çu, ish ardh, ish ardh, o Zot, o Zot, çka mi bo unë, s'kem që mi bo, vlla, gjithkush detyrim me problemet e veta. S'kam që mi bo, vlla.